Kur bota ishte zhytur në errësirën e së keqes, e njerëzit ishin bërë armiq të vetvetes, ti erdhe plot mëshirë, mëshirë kudo tregove, ti e ktheve botën në të mirë, e zemrat na i bashkove. O Muallim. Ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam.